Bashkia e Vorës pas 16 vitesh do të qeveriset nga një kryebashkiak socialist. Kandidati i Partisë Socialiste Agim Kajmaku u betua para ditën e të hënës në prefekturën e Tiranës si kryebashkiak i ri i Vorës. Emocionet e detyrës së re e hutuan Kajmakun gjatë ceremonisë së betimit, por në këtë rast, këshillat e ish kreu të këshillit bashkiak të Tiranës Aldrin Dalipi e nxorën nga situata. Kryebashkiaku i ri socialist u zotua se do të qeverisë pandasi partiake Vorën, duke qenë i bindur se për të hyrë në bashki nuk do të ketë rezistencë nga demokratët. Unë ka njësë të jem, edhe nga e krau majtë, edhe nga e krau djatë, nuk do ketë dëlim për këtë, i premtoj të gjithë që veç me punë do e shpërblej. Drejtuesi politik i Parti Socialiste për Tiranën Ervin Bushati e sheh marrjen e bashkisë Vorës nga socialistët si një mundësi për zhvilluar projektet që deri më sot ishin bllokuar nga demokratët. Pas kaq vitesh, drejtimi i bashkisë Vorë kalon Parti Socialiste, kështu që shpresoj të qeverisim në nivel lokal ashtu si nivel qendror. Shpresoj që Partia Socialiste të sjellë në nivelin lokal një rilindje e cila është parë në qytetet që ne kemi qeverisur deri më sot. Agim Kajmaku garoi vetëm në zgjedhjet e 30 qershorit për Bashkinë e Vorës. Socialistët në Vorë kanë shumicë absolute edhe në Këshillin Bashkiak me 18 anëtar, ndërkohë që nga një anëtar kanë ndarë mes tyre Bindja Demokratike, Partia e Gjelbër dhe Partia Ardhmëria Shqiptare. Fiqëri Ismaili i Partisë Demokratike, që drejtonte këtë bashki nga viti 2003, tashmë do të duhet të liroj zyrën.